Toparena, mbrëmjen e sotme, nuk ka nisur si që mbrëmje tjetër, për me një ndryshim thelbësor, Edmanushi braktis prezantimin dhe alatët Drini Zeqos, sa po prezentua këngëtari Redon Nakashi, për shëndetin e mbrëmjes e bëri Drini Zeqo dhe Alesja Bami. Po Edmanushi ku është? Për i fundit kishte zgjedhur që ndryshe nga çdo herë tjetër, sonde të zbrise nga shkallët, në fakt mbas edhe për shkak se sonte luaj skuadra e tij e zemër Spanja. Manushi dëshiron që ta shijojë ndeshjen i ulur. Pas i zbriti nga shkallët i prezantuar nga Drini dhe Alesja, Manushi tha: "Kjo është jeta që kam dashur, jeta që kam ëndërruar." Sonte të paktën për një natë, Manushi është i ftuar në Top Arena. Por jo, nuk do ta zvendësoj Drini, të paktën tani për tani jo. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.